tim si djalë mund të dal me bëj gjithçka, po si femën dush me qenë pastër edhe mos me bëj skurxhënie. Do është ta porsilin tëm veshës më herët jam ndaj far fjalë aty këtu më kanë shu, po ne kem shir punë të mia, po vazhdo drejt edhe çao. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë si kalut ju? Mirë si keni ardhur. Mirë se jeni tre. Faleminderit, faleminderit. Shumë faleminderit. Jerom. Dallë më të pyet nëse të më thani çka ka lidhje ti. Edhe atë kishë pengu nëse të thanë gruja jote, nuk ishte në virë qërë. Personalisht, kjo është kërësisht shumë pytje eksplicite, po besoj që këtë marët për karakterit njërit, dikush është pak ma old school i pengën, dikush është ma open minded, nuk i pengën, është e kalume, nuk muj me thonë që është na i lejt gabimi, është proces që gjithë cili mundet me kalu në përqatu faza, për dikon është problematike, për dikon jo, a mos se shështë si problematik të modhe. Për ty nuk është problematike? Jo, në shtë, s'pëdi, jo. Për gjithësi kështu? Qështë e shekë tonë venit tonë që nësë një famë dhe më thonë, nuk është i virë që për në marë grush shumë e modhe? Kjo është mindseti kërësisht i Balkanit, jo, ka pjesa, dhe më thonë ka pjesa Evropës që në mësu me po, atje po besoj që asë nuk diskutuat kjo pjesë jetës të femna ose anasjeltas. Se për shembol, qysh po pret që një djallë me dalë në të në antë edhe me bojë gjithshka, edhe në fund me marrë një femën e cila është virgjë. Tim si djallë mund është me dalë me bojë gjithshka, po si femën dush me qene pasër edhe mësë me bojë skurgjënjit, po përse që është pak gabim, po së di, varët për karakterit njerëzve, të reguha. Kjo të kurit venin tonë, qysh e shëti? Nuk e di atë shumë. Po besoj që ka ndryshua ajo mentalitet. Se besoj që është e njëjta si ma herët. Nuk e besoj. Pri që ka po mune me po, pri që ka po mune me një. Kështu që... Nuk e po ka dhe pjatitme që i pengon kjo? Në është ta ka, është pjesë e karakterit, është pjesë e jetës të nëvë, së shësë i gabim, qa do që me ndën njëri respektoj, opinionin e vetë, në shëta sëmë pëlqen, po respektoj për qa do që me ndën, edhe citë. Sa të pengon të Nëse ti jemi një lidhje dhe të shpengu e kalumja? Më varë qëfar aspekte... Po një lidhje për shamon, përdojnë atë famën shumë atë kishtin me një lidhje, ty sa të kishtë pengu? Së di, nuk jam i përvu momentalisht, po se di, pa e përvu, pa e eksperiencu, vishë nuk po muj me konkludu diçka që në qëfë se më kishtë pengu ose se më kishtë pengu. Për gjithësit, venin tonë, mentaliteti, qështë po e shkejnë venin tonë? Polizojmë shumë, pojmë dalime... Nështë ta ka pak, ama ka fillu me ndryshu qaj mindset po besoj. Për shembol, mund është me vrejt në pozita kyqe, ka për shembol prej komunitetit, cilë tjenë qeveri, në për komunë, qëtu Mitrovic, në organizata, ka pozita kyqe, cilë tjenë për komunitetet, Rama, Shkali, Egyptian, Bosniak, Turqeli, etjera. Diversiteti Mitrovic nuk është keq, është bukur mirë, vece normal që ka pësirë për ma mirë e ma mirë, edhe për ma shumë e ma shumë. A ke pas në e rast njëtë që e bullizuna e? One ju, ja. S'kom pas në e rast njëtë që e bullizu, në është ta përsilin tem veshës, ma herët jim na i far fjole aty këtu më kanë shu, po one këm shirë punë të mija, po më është du drejt edhe qam. Sa e ki marrë nga të zemrës? Ja, në është ta s'kom pas s'kom i marrë nga të zemrës, veshë këm vashë du tutje. E dirum, mesajë i përësia për fund, për gjithë ndjekësit i përësia, ka dhe të qenë? Vazhdojni drejt, punani sa ma shumë, mundoni me motivu gjithë së cilin, mos bulizoni, respektoni gjithë së cilin, respektoni fjallin e së cilit për neve, në shëshni, familje, e tjera. Falënderit shumë. Falënderit shumë. Falënderit.